Ka nisur në 5 bashkit juglindore të vëndit zbatimi projektit je qytetari përgjithshëm, kërko transparencë në shërbimet publike, bashkëpuno me median. Merrnin pjesë gazetar punonjës të administratës publike, student, përfaqësues të pushtetit lokal e të tjerë. Ky projekt me aplikues shoqatën gazetar profesionist rajonal është pjesë e projektit të Ballkanit Perëndimor për monitorimin e reformës në administratën publike nga shoqëria civile mbështetur nga Bashkimi Evropian. Shoqata gazetar profesionist rajonal është një nga 5 fituesit e shoqatave që kanë aplikuar pranë BE-s në kuadrin e projektit UEBER, që është një projekt për monitorimin e reformës në administratën publike. Si tuash, 5 janë bashkit ku do të fokusohet projekti, është bashkia e Korçës, e Pogradecit, e Ersekës, e Bilishtit dhe bashkia e Pustecit. Si pas disa vëzhgimeve paraprake që ka bërë shoqata gazetar profesionist rajonal, në këto bashki juglindore të vendit, vërehen mjaft mangësi përveç anëve të mira. Këto mangësi lidhen me shërbimet ndaj publikut dhe transparencës me të. Shpesh qytetarët ndeshen në praktik me vonesat pa justifikuara gjatë aplikimeve apo dorëzimit të dokumentacionit që kryen pranë administratës publike në institucionet të ndryshme. Ndërkohë që marja e disa shërbimeve nga komuniteti te kalon dieshim limitet kohore të parashikuara me ligj. Po cilat janë disa nga aktivitetet e projektit? Disa nga aktivitetet e këti projektit të jenë trajnimi e gazetarve të rinj, si kundër thash, debatet në mediume publike, si që mund t'jen televizionet lokale të Korçës, ku ekspert të reformës e administratës publike, jurist dhe gazetar, do të debatojnë me përfaqësues të pushtetit lokal, lidhur me problemet e shërbimeve publike, trajnimin dhe kualifikimin e personelit, mbi funksionet e reja të krijuara si rezultat i implementimit të reformës territoriale dhe përpjekjet për të harmonizuar reformat e administratës publike me vendet antare të BE-s. Ky projekt do të mundësoj mediave të kontribuojnë në monitorimin e reformës në administratën publike, të avokojnë për këtë reformë në nivel lokal duke dialoguar me autoritetet vendore. Gjithashtu pritet që të gazetarë të zonës juglindore të jenë në vazhdimësi më të angazhuar për të avokuar me krijimin dhe implementimin e reformës në administratën publike. Pritet minimizimi hapësirave për korrupsion nga administrata lokale, si dhe shërbime publike me një standard të ri, transparencë dhe cilësi të lartë për qytetarët.